Ashtu si kur s'u lajmëruam herët, këtë të djel nuk ka pasur treg në Milot. Mirë po, ky fakt ka revoltuar tregtarët e cilët kanë kundërshtuar penalizimin e tregut me pretendimin se kafshët e tyre janë të pastra dhe pas një lloj sëmundje. Të zhgënjur ata kërkojnë marrjen e menjëhershme të masave nga ana e qeverisë, pasi nuk mund të qëndrojnë të bllokuar, sepse ky është i vetmi mjet jetese që kanë. Dhe se mbyllja tregut sipas tyre bëhet për arsye se qeveria do të shes mishin që vjen nga jashtë Shqipërisë, duke i hapur rrugë importit dhe duke bllokuar mishin vendas. Gjalli kanë bllokuar ata sepse kanë hallin e vet ata për se bjen mish kalbur prej Evropë anë prej vendeve të BE-s, gjëja që e kanë mishin kontrollu, gjëja ata i kanë të kontrollu këta, bllokën fshatar të shkaja tu si dalin me shet dy pula e i kecë me siguru buk në gojës. Baktit tona i janë këtë bio, nuk janë të arme, ato visha që vinë nga jashtë, i kanë nalu të për ne këtu, dhe dunë me qitë ato që janë bosët të mdoj. Vitamina me bio, edhe shteti e bllokën. Nuk e dinë se si sa është kjepon, vetëm shesin e trektojnë për vidi atët mlojt ati, edhe blokojnë mollin tonë. Molli ka të nojt, ka shku zero. Elat mollë që kena, dunë me në qu zero, ti poblë mi vuvi që ka njubin mësaf, kështu ka ardita. As shqitit gëuni, as shqitit mishë, as shqitit derë, as gjitë, as kërkush. As i zhonë botë. Se që të të batë për ne këtë din, të të mëzotim s'ilë, jo kërkush t'ilë. Për dhe se na përdojmë mishin vete, konsumojmë me familje tore, ne në regullë. Se që thojnë ta, i dilë ta dhe. Na me i këtë punë jetojmë. Me i këtë punë merë, me i këtë punë mojmë familje tonë. Shesim mallin tonë, e dhe qojmë në i sante shvijë. Kështu nuk hecët ma. Jam me raport nga kuj veterinari rrethit, jam edhe me vërtetimin që kam bërë numri e nipit, nga drejtori në sleshi. Të gjitha letat i kam të regu. Edhe du të qesë mallin, nuk bile kush mi dalë në treg, ku ta qesë unë? Në qofë se është me shetë mishin, me tregtue shtetet që i rakena dhe konsumimi i mallit këtu në për tregjet, këtu përmenimin dhe mash një gabim. Me këtë lopë, me këtë blekëtërije të njerëzit. Në qofë se mishi si tregtot nga jashtë, shetet dhe fkejnë mrapsh të blekëtërija e poplit tonë tu, pra unë nuk kam me shetë, po kjo nuk është e drejtë. Këna ka blokus, këna bukë kë shpia. Pra nej, ta menej mirë e dirama me shokët e vetë, se në do tjetëm dhe të hapit së bukë, kina rëpë kë shpia gjitha. O, s'ka ra, s'munje ka varë traketi me mishë, o, s'atë dhe, e të marrë veshtë. Qa s'munje? S'munje ka doktor, ka veterinere, ka gjitha. S'ka kjo, sa shtetë kjo është. Nga ana tjetër, drejtori i bujqësisë ndo sleshi sqaron se këto masje janë ndërmarrë me qëllim për parandalimin e sëmundjes të kafshët, kjo si një mënyrë për të mbrojtur shëndetin e tyre dhe të komunitetit, ndërsa tha se këto masa janë të përkohshme deri në sqarim të situatës. Ky treg duhet të ishte mbyllur ditën e diel për shkak sepse situata është rajonale, nuk ka vetëm Shqipëri. Ne kemi ardhur me kontaktu me njerëzit kanë halle probleme shumë, kanë gjetë mirëkuptim në masën më të madhe tyne për të mirëkuptuar sepse kjo bëhet në interes të publikut, jo në interesin ton. Ne nëse kemi të lehtë marrë këtu, por jemi detyruar të zbatojmë urdhrin e ministrit, i cili është në fakt është në mbrojtje të shtetit të kafshëve dhe përpasoj mbrojtje të shtetit të qytetarëve. Ne presim drejtsa të vlerësohet nga ekspertiza. Kontaktet janë qeverisë shqiptare me Brukselin, pritet edhe një vaksin nga Afrika Jugut, nga rezerva Brukselit për këtë smunje, e cila do të injektohet. Shpresojmë që të jetë sa më shkurt të mundur. Ndonë se kanë ardhur nga zonat të larkta për të vijuar aktivitetin në Milot, tregtarët nuk janë lejuar të vijojnë tregtimin e mishit, duke ndikuar jo pak nga ana financiare e tyre.